It's fantastic. You can brush my hair and dress. Sipse mua mami më ka thënë që princeshat vishen me roz dhe kjo është bluza ime preferuar. Edhe pse unë doja të më frozen, po nuk ka gjë, të do ta vesh nesër. Po gocat e rritura mbajnë edhe syza dhe unë kështu do i kitaj kopës e shëmtuar. Oma! A të vesh këtë bluzën me Naruto-n? Se kam shumë qef, se do i kite kopshti. Po që thua me mamë se është dietor, ku do shkosh me mamë të shkurtra, hajde vish gjupe dhe gorë në aty. Oma! Oma, më pëlqen shumë. A ta marrë me vete të pak të? Mere, hajde se e vonë, hajde se e veshën bashkë. Mere. O, mami, se nuk kam unë këshu këmisha ose kostume si ato tetat që shkojnë atje taj vëndi taj parlamentje. Po t'i blejnë më kolla, mi ato. Po, unë doja të shkoja me atë të kopsi që të t'koj të më thoje të bëj të tu si koqe madhe. Që mami, vish qa të duash edhe hajde se të shkojnë me kopshte. E mi mami, po vish të trikon se është këshu është retrashe dhe të më mbajnë grot, po do më rëze që në shindi me vete, se loz me këtë edhe e këshu mësoj edhe si të cilë me vlajnë kur të vi pastaj të pia. Po mami, tani do ikim të kopshti? Po mami, futu tani se të presin të gjithë fëmijët që të luash. Po jo, ma mami, se unë do ikim me Tilin edhe Tikun, pa ato nuk andaj lakoma se po ashin buk. Po ata do vim pas të jetë keqen, mami, të shko tani se mami që ti kita puna. Ua, pëse po është veste keqen? Nduket si Tili kështë të shko pa... Mirë, do shkojt e Tili dhe pas taj do vi dhe Tiku. Hajde se do vim bra pa shokot, shko ti të kopshti, futu tani. Mirë, po mos ma harrote makinar. Gjani gjan, baby, gjani gjan. O, mami, pse ti i kjo në të kopsi? Ke qenë mami do lozësh me shokët edhe shoqët, se s'ka vëqi mami me të bajtë shpia. Jo, nuk do lozë me shokët dhe me shoqët. Unë do mësaj numrat, do mësaj të vizatoj edhe skronjat, që kur të vja i dhejti doktori me baby në shpia, unë ja mësaj vajet. Bravo, ke qenë mami a mësaj më që e hapra. Një, mami, po iki. Pajti, baby, pajti, mami. Mirë! Hajde mi mamë futu në kopër se do të njofësh kalamaj të rinjë. Nuk dua ti këtë kopër, ti nuk dua, dua të rinë në shpi me nënën, që do bëjë unë të kopër, ti nuk dua. Qipa, nuk dua. Nuk i dua, unë kam që kësho që të lagja pëllot, për që i dua unë fëmin të tjerë. Hajde moja të urgjen futu brënda. Me një kusht. Ha? Dua dy lëpirëse, dua qokolat, dua patatin, i dua tani, ose unë po marrë ato, nuk futem të kopshte, nuk vit të kopshte. Mirë, mirë, se ti ble mami, pa hajtë. Do me marrës? Po, po, ti ble. Hajtë mi mërë tani, hajtë ti ble tani. Do ti ble mami, po futo të kopshte. Dua tani, dua tani. Futo të kopshte, futo urgjen. Dua tani, më merë. Tini kësu, te me sa edhe unë vlajt kur të vija i nga i spitalja, unë këndi kur të të sjeli, po du të këtë mami më duke të baku prapë dhe ndjej. Ile kësu të mësojmë neve të skruajmë pask, me vlajnë se unë të bëjmë kryeministre ku të rritëm, edhe do dalë për njerëzë, do flasë mikrofona, edhe do bëjmë fjallime, gjëra, se kësu bëjmë njerëzë të janë shumë të skolluar. Edhe unë të vazhdoj të si. Më thot tjë, të përvejzit ti të një të gjuar kur të rritet. O, Gilda, do ma japësh mua e të vejnë? Ja. Po të lutëm, të lutëm, se... A ishë bebim, shëtë përflegjum, Dani. Do të japë një vaskë me një lopë, që në alash qupa qupa. E pëse dua në vaskë, një unë kam mështimi, bebe, ikë. Po, anë të alash lopë? Jo, ikë. Po, mirë, ma jep një një. Jo, janë të mija, të edhe këto të gjitha. Janë të mijat, edhe këto janë të mijat, edhe këto janë të gjitha të mijat, ikë më lërë, unë po lasë. Thoj, po pastaj. Nani, nani, nani,
Nani, nani. Pije čučan, mame. Pije čučan. Možda bude gotovo keća. Pije čučan, da bude nane, pa staj se da mame do daljka pun. Da ih ima šočet, mame. Ti doliš kad odeš, pija. Pa da foste kafshën këtu, edhe do t'i bëjmë gjithë. Kjo s'qyri ndroga fare. Otili, po i ke bërra muaj, ma Otili! Otili, do vishë të luajmë shtëpijash? Po jo, se po pres tiko. Pastaj, shtëpijash është për princesha. Në rësëm shtëpër. Piu, iu, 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 iu. U shbërë kësi. Zemra mamin, si ka gjove sot e kopshti ti? Mami të prentoj ti që do të merte ambëlsira. Ku i kam qokolatat? Ti durata. Një telefon që të flasësh me soqë dhe një aru. Ua! Paska dhe pasqyr. Ti gëzon, zemra ime. Unë do marë babin. Do t'i them që do vite shpia tani. Do më marës të shpia? Do të marë rush. Babi, unë po vite shpia, kam edhe një shoqe me veta. Shpirti mamin, shpër të ka siel mamin, një mamin. Durat? Sa e buka, kjo është me të lokomant? Ua, do t'ja prej t'ilit, se nuk e ka si njëri nga shokët, kështu se që ka mund. Mere dhe t'a për shpirti mamin. Me mikë! Po pëse s'pa bleve me Naruto-n? Ku shë Naruto-mi t'keqen mame, po hajtë tani s'te një lojë është tope? Mirë, dërë shkoj të rrasë në t'ilin edhe t'ika. Erdi mami! Që mami, biri mami, që palë që nga duke mësuar, që mami kam dherë dy dhurata. Shkronja të shtypit. E jënë deri, mami. Desendet referatu. Dhe ajle të zajvajt, kujtë vi. Po që ta shtë të kishen mami, të kam dherë edhe një mikrofon që t'i këndosh për lajt, si për dhe qonë. Palëm deri, ja t'i këndoj një jero, mami? Këndoj, mami, këndoj. E kam një vëllatë vogël. Lëjtë me të e mbaj në kra. Kur për më tërë më thot më tëllë. Që zimë bëjtë kë a. Hajde tani se të shkëndë. Mirë, mami. Qiko ta kam tërtuar unë? Një bebe më të bukur. A do lëzim një lojë? Qa joja? Shefre në pare të du mbacim. Sa mirë, fajte bëjm. Unë do marë të dmatë. Unë rozë të jam princes. Po, po, po. That's our kid. Oh, I'm so sorry. Yo, he.